Pasturit në Shtetet e Bashkuara dhe në Europë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u dha qytetarëve të Elbasanit në 26 vjetorin e krijimit të degës së partisë. Një lajm të keq. Sot nuk ka asnjë interes për investime të huaja në Shqipëri. Marrëdhëniet tona me Amerikën janë të pamundura me këtë qeveri. Procesi i integrimit në Bashkimin Evropian ka ndalur. Bota e di gjendjen tonë dhe është shqetësuar. Korrupsioni total qeveritar dhe vjedhja e zgjedhjeve janë të patolerueshme dhe nuk do të tolerohen as në Amerikë, as në Europë. Dhe më pas një lajm të mirë. Vala e ndryshimeve politike po shtrihet kudo dhe do të vijë edhe në Shqipëri. Njerëzit e thjesht po ngrihen, po rebelohen kundër elitave të korruptuara dhe të shkëputura nga njerëzit dhe hallet e tyre. Partia Demokratike ka nisur një proces hapi që do ta çojë drejt fitores, dhe një ndër hapat është dhe propozimi kandidatëve për deputet nga anëtarët e partisë. Kreu i Demokratëve tha se Partia Demokratike do ta bëjë vettingun e të gjithë kandidatëve, si dhe do t'u jap mundësinë të gjithë anëtarëve të konkurrojnë për të qenë në pozicione udhëheqëse. Partia Demokratike ka filluar një proces hapjes, të gjithë përfshirjes dhe të kalimit pushtetit nga drejtuesit e lartë tek anëtarët, nga kryetari tek baza e partisë. Jo vetëm antarët, por dhe mbështetësit e Partisë Demokratike po propozojnë lirisht kandidatët për deputet. Kur ky proces përfundoi, do të nisë kontrolli i brendshëm, vettingu i kandidaturave të propozuara. Me këtë proces ne do të garantojmë që deputetët demokrat nuk do të jenë të lidhur me krimin, nuk do të jenë të korruptuar apo pa integritet. Basha dha një mesazh për të gjithë kritikët e brendshëm të Partisë Demokratike. Ata që duan Partinë Demokratike vetëm kur janë poste dhe ofiqe nuk punojnë për Partinë Demokratike, por vetëm për veten e tyre dhe për pasurimin e tyre. Në fund, Lulzim Basha premtoi zgjedhjet e lira të ndeshme për shqiptarët, duke thënë se ora e ndryshimit po afron.